Hop, il y a tout là, mon lazim. Là, il y a tout, il y a. Ouais, haydi buyurun. Ha, haydi lez, haydi. Haydi lez, haydi. Sürci. Tamam. Haydi, haydi, dil, dil. Haydi sürci, haydi kon, haydi kon. Allah Allah. Haydi lez, haydi. Onca lez. Bismillah. Bismillah. Şeyden yani demeden. Hani lez sürci. Oy mi yürüm ben son, mi yürüm. Çare mi yürüm sizde böyle? Hem varım o lazım. Sen ya tri katar dit, tümeni uyum. Ha? Vedat eti. Falle. Kazam te mularasım. Me diyel. Me boz oğlum. Apo, hayli yeme bodi kur. Aşt, zina, ayı. Bu kapı şef me diyit, mam kazı bu. Ya da si şok, ya da si, si mularasım mam kazı bu. Adi, tamon, me kuran çüş, çüş, çüş duğu. Çepet kazalet. Me diyel ve hayni nuk o mir, o zina. Se, lije që gjonë ty taksiroti, po edhe ty mës gjonë taksiroti, ta gjonë dykun pi familjes tone, e hanë dykush atje, nej nepa, nej sërnepa, nej nej, e për që ta nuk është mi. Ty bësi këpa, ja, ja, mira, mira, që ta të vjeta, që ta të vjeta, se dykush gjithë ka për bërë, a di gjithë ka, a dhe, tash, tash me koronë për nuk bënirë me vjetë, nuk, që ta të vjeta. E, qështë, edhe në tash, vjeta, për që ta nuk o puna që ti bova ki drejti nuk e hanë. Amo e ha dikush për familjës të zionë, amo e kështu që nuk amë ide, nuk amë ide. Ves doshtë amë të vetë, zotë ty, ty bereset doshtë, shkova, shkova. Yes, shkollë me pagu, hajtë shkollë. Shkollë, ja, ja. Ves dhejta, ves dhejta. Hajtë për ty pagu. Hajtë më, më larazim, hajtë mirë bëshëm. Hajtë. A ku amë dhe pashe? Fa, fa. Mas nuk po më delë fjolla jeme. Nuk jëmë suhune, mës më mdollë fjollët. Se mdellë në omi zide, tash s'ku mdeshtu, maj. Hasan! Ku e vlaj jem, Hasan! Fal, hoj! Pa e ko! Kullo që tu? Që e vlaj jem? Fal, hoj! Dil që tash ka dole zinja udhen lisit, meren na i shak, e jep një një duart roki tje shpullash, se puna për lybë që ashtë. U boq. Ajde loja. E, pëtash. Qështu o biznisi? O varasë! Ha? Kush? Kush o bre? Kam ty! Ha? Më të vjeta si një, që të kam unë? Ku, ku, hullu, hullu një! Po mi belet, a bëndet veti shka? Ti nuk i re bash badihova pa faj. Ti më larazim e ti pali e dhe që je han një beja, sër një beja, doja e gjyshja, une me bëzëdova me ty, më përgjë një palinje. A më zë bova ki, ja boba ju tje bab gjyshi me kohojna? Më duke të lojë. Duke të varë babë gjyshë ka gja me dorë shmajt ka herë që pëjke ka herë valohë, po. E, për lecë, ti tash jetë të i la kusurët e babë gjyshit. A, qa, qa të imë pas kanë dhënë unë takseratja? Për lecë. Të drejtë që, ho. A, së në kajtë bedi hova. Moshtë. Qa me bo, po, dekë më raj, më larasi më dekë aj. A, dekë, po. Zahër. Qa është i pe harrehen? Zahër dërë në gotë, pas ka pas. E, pot. Shkëva. Pa ka djerë. E, valoj, kapak. E, kapak, bro. He, he, mërë. Kapak, kuku, kapak. E, klejt, klejt.